Çështjet më të nxehta mes Prishtinës dhe Beogradit, si njohja e pavarësisë së Kosovës, statusi minierës së Trepçës dhe arrestimi i nën kolonel Nehat Thaçit, u hapën nga kryeministri Rama në praninë homologut Vučić gjatë forumit të 6 për sigurinë në Serbi. Dy kryeministrat Vučić e Rama ndanë qëndrime të kundërta për njohjen e shtetit të Kosovës. Kosovo is where we completely disagree. Kosova është pika ku ne nuk bijem fare dakord. Pikpame ime është që sa më shpejt Serbia të njohë Kosovën, aq më mirë është për të gjithë. Por nga ana tjetër, ajo që të dyja vendet duhet të jenë krenare është dialogu. Kur flasim për dialog, kemi parasysh njerëzit, popujt. Më lejoni të sjell një shembull. Kam lexuar mediat serbe teksa shkruanin për Trepçen. Kjo minier është në tokën e Kosovës. Çfarë do të bëni? Do ta transportoni në Beograd? Trepça është një minier në tokën e Kosovës ku punojnë edhe qytetarë serb. A duhet të vendosë ekonomia apo politika për këtë çështje? Nga ana tjetër, dikush kalon kufirin për të 10-ën herë, edhe në të 10-ën arrestohet. Ç'i do të thotë kjo? Në Kosovë dhe Serbi, prioriteti është të bëjmë njerëzit e lumtur, të bëjmë të lumtur serbët në Kosovë dhe shqiptarët në jug të Serbisë. Kjo do të ishte më mirë për të gjithë. Të dyja vendet kanë premtuar për të ecur përpara edhe për të lënë pas të kaluarën. Speaking about our relationship with Pristina, I have plenty of arguments to use. Për marrëdhëniet tona me Prishtinën kam disa argumenta për të thënë se pala tjetër është fajtore, por nuk dua të vijoj më tej. Ne do vazhdojmë procesin e dialogut në mënyrë pasionante, sepse është parakusht për zhvillimin e rajonit, për standarde më të mira për popullin serb, për të ardhmen e marrëdhënieve serbo-shqiptare. Duhet krijojmë vullnetin e mirë për Ballkanin Perëndimor. E di që ka shumë njerëz në Serbi që nuk e kuptojnë këtë. Ata thonë se Vučić është mik i shqiptarëve, por unë do them të vërtetën. Ne nuk do ta ndalojmë procesin e dialogut, i cili do të ketë dritë në fund të tunelit. Duhet të gjejmë kompromise, pasi të gjithë do bllokohemi sa i takon integrimit në Bashkimin Evropian dhe zhvillimit ekonomik. Por për kryeministin Vučić, çështja e Trepçës është një problem i ngritur nga hiçi. To tell you the truth, when I noticed the presence of Kosovo media, I knew it from the very beginning that Edi will do some daily politics. Kur vura re prezencën e medias kosovare, e dija se Edi do të bënte politikë ditore. Është politikan më i mirë se unë. Unë nuk e përdora këtë rast për të thënë diçka të tillë, po flas për dy shembuj që ai përdori. Trepça. Mund të them se di më shumë se sa Edi për Trepçën. A i tha se është qështje ekonomike, por mund të them se Prishtina bëri lëvizjen më të keqe e sa i takon Trepçës. Nëse do të thuar se kjo është për të mirën e serbëve dhe shqiptarve, a mund të gjesh një serb që ti e dakord me këtë? Ajo që duhet të thënë është se Trepça ndodhi për arsye të brendshme politike. Ndërsa për arrestimin e efektivit të policisë së Kosovës, Vučić bëri të paditurin. Coming back to the case of Nehat Thaçi, you were referring to that case, if I'm not mistaken. Know nothing about the case. Nehat Thaçi? Unë nuk di asgjë për këtë rast. Por ajo që mund të them është se nuk ka arsye të ndalojmë negociatat dhe dialogun. Ne nuk e kemi bërë kur Oliver Ivanović u arrestua dhe u burgos. Unë asnjëherë nuk e kam ngritur një çështje të tillë për të ndaluar dialogun. Besoni se arrestimi i Thaçit erdhi për arsye politike? Në fakt ishte një mandat arresti në 1997. In 1997, 1998, 1999. This is the point. You know, this is the point. Duhet ta pastrojmë këtë listë. Kind of list because we keep going back in kind of to our justice system. You know, I agree with you. I agree with you in a sense. Jam dakord që duhet i shikojmë të gjitha në mënyrë të përbashkët, por duhet keni të njëjtin qendrim si për serbët dhe shqiptarët. And you have to have the same approach when you speak about the Serbs and when you speak about the Albanians. When I mentioned Trepça, I was not taking side. Tek Trepçja unë nuk mora anë, por ju them se çdo kush në një botë normale e kupton se kjo është çështje ekonomike. Po them se ka disa gjëra që dalin nga e kaluara dhe na pengojnë të ardhmen. It's always popping up something from the past. The problem is del gjithnjë diçka nga e kaluara për diçka të panevojshme. Ja thash dhe kolegëve nga Prishtina, unë nuk e kuptoj ngritjen e çështjes së Trepçës. Ishte një problem që doli nga hiçi. I would not have raised it if I would not have seen it everywhere in the Serbian media last night. But unë e pash në të gjitha mediat serbe mbrëm, sa i takon statusit, ne e dim qëndrimet e ndryshme, por dialogu vijon dhe duhet të kujtojmë se kemi të bëjmë me jetët e qytetarëve. Dy homologët veçuan në rolin që ka luajtur kancelaria Merkel për paqen dhe sigurinë në rajonin e Ballkanit, ndërsa u ndalën dhe tek zgjedhjet në SBA ku nuk munguan as batutat.
I would cut it very short. Okay. We are not competing for Angela's heart. So I do të flas shumë shkurt. Ne nuk po konkurrojmë për zemrën e Angela Merkel. Simply that she will be the next chancellor. Por mund të them se ajo do të jetë sërish kancelare dhe se Donald Trump nuk do të jetë presidenti i arshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky është supozimi im. I know that. He knows that. And yeah, when it comes to Moscow, I have to ask you. Kur të vim te Moska, do të të pyesim ty. Okay. Gjatë forumit, dy kryeministrat folën dhe për krizën e refugjatëve, për të cilën, si kryeministri Rama, ashtu dhe Vučić, theksua nevojën për të bërë pjesë një planit për bashkët evropian. Në fund të këtij forumi, nuk ka munguar as batuta e moderatorit të këtij diskutimi, i cili tha se kishte intervistuar dy prej kryeministrave më të gjatë. I can say with confidence I have interviewed on stage the two tallest prime ministers in the world. So thank you very much.